Si ju duk kombëtarja dia, e pat ndeshjen apo jo? Natyrisht që e pam dhe u knaqem më shumë se çdo herë. Nga që vërtet ishte shumë, shumë emocionuese dhe na gëzoi pamas. Si kombëtarja e Kosovës, po ashtu edhe e Zvicrës në ato momenti kur e Shqipërisë, kur vërtet qeli rrugët e veta që të ishte në Europianin e radhës. Mirë, zonja Ramadani, si jeni ndirë kur e pat atë tatuazh në shpatullën e Dakut? Ka qenë befasuese, nga që nuk e kam ditur që Daku mban atë tatuazh. Dhe kur e kam parë në momentin e parë, dërsa realizova që një treteta dhe këmba në gurin e kufirit është, atëherë vërtet u emocionova në mënyrë të papërshkrueshme. Nga që e pashë që dhe gjenë të rinjë, gjeneratat e rinja, e reja, din të ruajnë dhe qmojnë lirin tonë, nga që din të ruajnë dhe qmojnë vlerat e aty, dhe gjakun atyri që ramë për këtë lirin. Dhe ata sot në bënd që ta duam këtë lirin, ta gëzojnë dhe gjeneratat e reja vërtet jenë krenar me ta. Më gëzoj pa masë. Ju takuat me Dakun, mund na tregoni diçka si ishte ky takim, u thuat drejt Tiranës? Erdha Enkas me qenë se nuk të mund të bia në ndeshje, dhe Daku më kishte shkruar, më kishte premtuar bluzën e ti, dhe atë bluzën bastasht veshur kolosi, një pimi vogër, ndërsa Agim Ramadani mba veshur bluzën e Berishës, me qenë se dhe Agim është për tjetë, dhe u takova me djenë tanë të komtarës të cilët më lanë për shtypje të jashtë zakonëshme. Ishin ashtë të sjelëshëm, ashtë të informuar, ashtë të kulturuar, që u them të drejten më befasuan, nga që ka shtë të rinë dhe të dhënë pasportit, po një finë dhe historinë e Kosovës, historinë e dhembjes, historinë e dashurisë, historinë e lirisë, dhe ata luftori që këtë liri vërtet të agëzën gjitha gjeneratat e reja. Mirë, shove në kuriozitet pse Daku ka bërë pikrisht atë tatuazh? Por mendoj që Daku e ka lidhur me vetë vetën, nga që ajë tatuazh simbolizot hyrin e kufirit. Dhe vetë Daku dhe këta gjemë që kini nga Kosova, nga Presheva, nga Kumanova, nga Tërnoci, ata kanë bërë thyrjen e këti kufiri edhe me vetë vetën, nga që ata nuk jenë më të vendit ku kanë lindur, po jetë të Shqipërisë më, dhe në një farë mënyre kanë shkelë atë rrugë cilë u ngritë në gjakurit më të mirë vetanë. Dhe mu kjo e ka shtirë Dakun që ta ketë atë tatuazh në trupin e tij. Dëshiron ndonjëri nga librit e tu të bëhet futbollist apo? I pëlqen futbolli? Agimi sportier. Agimi sportier. Voleni. Dhe zgjedhur si vetë portieri i vitit. A, po ne pas kemi një talent që shumë të madh, që po në arritët se e kemi pak problem portën. Zënja Ramadanit, falenderoj shumë. Do bëtë portieri kombëtarës, shumë shpresoj. Shpresojmë shumë, të ketë sukses. Dhe pastaj, me cilën kombëtare ti doj zemrat Shqipërisë, atë Kosovës, tashmë i ka mundësi. Për mua, çdo fitore e Shqipërisë është fitore e Kosovës, dhe çdo fitore e Kosovës është fitore e Shqipërisë.